Mirë brama dhe për shtetjet më të zjarta. Qendrestar dhe qendrestare, guximtar dhe guximtare, misionar të vërtet, të lirisë dignitetin shpresës dhe fitores. Të dashur miq, më lejoni që në emër tuaj dhe të Partisë Demokratike të shpreh mirënjohjen më të pakufishme mikut të shquar të kombit shqiptar, personalitetit të njohur të partisë së Helmut Kohlit, ish drejtuosit për rreth 20 vitesh të Komisionit të Politikës së Jashtme, Sigurisë dhe Drejtave të Njeriut të Parlamentit Evropian, zotit Elmar Brok. Të dashur miq, zoti Brok na ka ndëruar ne sot në një ditë të jashtëzakonshme, një ditë të veçantë të jetës tij, ka zgjedhur të ndaj ditëlindjen së bashku me ne, si një augur shpresë, si një mbështetje fuqishme e idealeve tona europiane, e përpjekjeve tona për integrimin e Shqipërisë në Europë. Të dashur miq, duhet përshtes këtu sonte praninë e kryetarit të Partisë Lirisë, fjalën e tij dhe të gjithë oratorëve që folën këtu nga ky Parlament i Lirisë. Miqtë e mi, njohja ime, misia ime me Elmar Brok daton në përpjekjet tona më të fuqishme për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe NATO. Unë kam kënaqësi t'i informoj shqiptarët se në një moment kritik në historinë e vendit, kur vota e shqiptarëve në vitin 2001 u rrëmbye, rezultati u përmbys, Shqipëria po vidhisej në honet e historisë, humbi rrugën evropiane të saj, bashkë me zotin Elmar Brok, me ndihmën e tij, mbështetjen e tij, ne rikthyem Shqipërinë në rrugën e duhur në drejtimin e saj evropian. Do mbetet në analet e historisë ftesa dhe organizimi nga ana e tij e hearingut, e ndëgjesës të partive politike shqiptare në Parlamentin Evropian. Rezoluta
e këti komisioni dhe parlamenti që i kërkonin Partinë Socialiste të mos zgjedh presidentin me votën e vjedhur, se parlamenti Europian nuk do ndalojë kurrë. Elmar Brok ishte protagonist i kësaj iniciative dhe për djenin tuaj një hearing i till ishte organizuar vetëm një herë më parë për Ahmet Masudin dhe herën e dytë për Sali Berishën dhe Partinë Demokratike dhe Shqiptarët. Sot ai, sot ndodhet midis nesh, por dëshoj të shtoj disa pyetje para jush. Kush ka vjedhë votën e shqiptarve? Kush ka vjedh parat e shqiptarve? Kush ndërtoj në Shqipëri narkoshtetin? Kush blokoj Shqipëris rrugën e integrimit? Kush populloj shqiptarët sa asë një pushtim një histori? A kemi ne rrugë tjetër? Përveç rrugës europiane, përveç integrimit të Shqipërisë në Europë, si të ardhmen më të shkëlqyrë. Miqtë e mi, nga edhe unë sot, këtu para jush, duhet garantoj mikun ton të shquar, Elmar Brok, se idealet tona të integrimit Shqipërisë në Europë, se vullneti ynë në rrugën e integrimit, se ardhja jonë me shkëlqyrë në Bashkimin Europian, janë dhe mbeten për kushtimi, zotimi, vendosmëria jonë kryesore. Për Shqipërinë dhe Shqiptarët, integrimin Bashkimin Europian është interesi më madhor kombëtar, është ardhmja me shkëlqyrë e kombit, ndaj dhe e gjithë betejë jonë, është betejë për vlerat e lirisë, është betejë për votën e lirë, për vullnetin e lirë të shqiptarve, për idealet e tyre demokratike, për idealet e tyre europiane. Sot, duhet të përshëndes protestuesit në betejën e tyre të fuqishme, mos bindjen civile që zhvilluan tek bashkia e Tiranës. Sot ju faktuat se nuk ka barikad që t'u pengoj ju pa ndërshkuar hajdutin dhe se fitoria është në plan të dorës, se fatyn është në dorën tonë. Si kunder, duhet të garantoj ju dhe mikun tonë të shquar se masat
e pa shembulta në historinë e Europës, vendosje masave kufizuese nga afërmendshi pa pyet parlamentin po konsideron Irena Gjoken ligj dhe parlament. Pavarësisht nga këto, pavarësisht nga të merri Edi Rams nga kthimi Sali Berishës, pavarësisht nga çdo mas që do marrim, ne ecim të sigur dhe qeverisht teknike, ecim të sigur dhe zgjedhjeve të reja, idealet tona, fuqinë e tyre, nuk ka forcë në botë të mposhtë. Edhe njëherë, mirënjohjet pa kufishme ndaj jush, ndaj mikut ton, fitore, fitore, fitore. Është përgjegjësi e madhe të flasësh pas doktor Berishës, edhe pas miku ton shumë nderuar që na nderoi sot, me që kemi dhe ditëlindjen e tij, ne menduam kemi një dhuratë simbolike për të dhe padyshim simboli i Shqipërisë është Skënderbeu. Është heroi jon kombëtar dhe nën vizionin dhe frymën e tij me gjithë mirënjohjen për mbështetjen që shteti Gjermani ka dhënë Shqipërisë në gjithë këto vite të rrugëtimit evropian. Faleminderit nga zemra, mirënjohje dhe misioni jon vazhdon për ta bërë Shqipërinë evropiane. Faleminderit gjithë dhe zuar ditëlindjen. Faleminderit. Zonja dhe zotëri, ju lutem, adetet e shqiptarit janë më të bukura në vend. T'ja urojmë pak ditëlindjen Mr. Elmar Brok me Happy Birthday. Happy Birthday Disney Plicat. Happy Birthday to you. Happy Birthday, Happy Birthday. Happy Birthday to you. Happy Birthday Mr. Elmar Brok. Thank you very much. Welcome. Thank you very much. But yes. I have to tell you this. Europe is proud of such people who fight in such a manner every day for democracy. Thank you very much for that. And we are proud with our friend, and we say in Albanian, 120 years more for you, dear friend, Elmar Brok. You faleminderit, you faleminderit shumë. Por duhet ju them diçka që Europa është krenar për miq si puna juaj. Faleminderit shumë.